Tash sa ditë, more djalë, nuk kanë dalun disa fjalë, anë e mbanë trojeve tona shkrimet ndryshme me miliona. Dritan Goxhaj në qendër debatit, kur s'kom pa kësi taksiratit, u ba puna krejt për seri, në UÇK a ka qenë ky njeri. Edi Rama pas ka dalë dhe thane ka një fjalë, se Dritanin luftë s'ka shkua, bile luftën e ka injorua. Në anën tjetër do vërtetime, sipas disave me falsifikime, u publikuen si vërtetim se në UÇK ka qenë ky trim. Përzie puna e ba beteri, kujt me i zanë besë s'po di njeri. Veç një gja mirë pe di, se sot për sot në Shqipëri, llugë punët janë ty e shkua, dikush shtrejt ka mi e pagua. Veç ishalla del hajr kjo punë, e i zgjedhim problemet pa asnjë dhunë.